Zoti Zicishli, përshëndetje. Përshëndetje. Sikurse ndoqëm dhe nga materiali, ka një ashpërsim të kodit rrugor gjithmonë në funksion të uljes së numrit të aksidenteve. Ju si do ta konsideroni, sa do të ndikojnë ato? Po atëre, duke parë që aksidentet rrugore vazhdojnë të jenë në shifra të larta në vendin tonë, është pare mundur që të mblidhet një komision dhe të punohet për rritjen e neneve të kodit rrugor. Pra, në disa nene është bërë një punë e mirë për rritjen e këtyre e masave të gjobave. Për shembull, unë do të them, për shembull, një drejtues mjeti që lëviz në sens të kundërt, tani do t'i prezullohet leja drejtimit. Plus gjobës. Është ajo për një mjet të blinduar, pra një dikush që lëviz me një mjet të blinduar, i konfiskohet mjeti, pra kur nuk ka autorizimin nga organet kompetente, nga organet përkatëse. Prapë një punë e mirë është bërë te ky nen është përparësia, pra në një rrethrotullim duhet të japim përparësi mjeteve që janë në rrethrotullim. Dhe kemi prapë një rritje gjobe. Kemi parakalimin, pra që shumicën e aksidenteve rrugore në vendin tonë vijnë nga parakalimet e gabuara. Është shritur pra kjo normë gjobe te parakalimi dhe është bërë diçka e mirë pra që ti disiplinojmë të drejtues mjetesh. Prap një nen tjetër shumë i rëndësishëm që unë mendoj që është për drejtuesit e motocikletave, pra e motomjeteve. 30 minuta para perëndimit të diellit dhe 30 minuta para lindjes së diellit, ato duhet të mbajnë veshur një lek fosforeshent, pra që të bëhen të dallueshëm. Nga përdoruesit e tjerë të rrugës. Kemi telefonin. Pra përdorimi i telefonit, pra kemi është futur trend tani në Shqipëri, që drejtuesit e mjeteve, jo vetëm flasin në telefon, por kanë filluar edhe të chatojnë në telefon. Me mesazhe. Kjo është një shkelje absurde, pra nuk mund të drejtosh mjetin duke chatuar, pra është premisë për aksident rrugor dhe një gjë tjetër që unë do të nuk më pëlqeu, domethënë te por si pas mendimit tim, gjithmonë nuk më pëlqeu te neni që ishte shtuar i kodit rrugor, është për këmbësorët. Pra, drejtuesi mjetit jam shumë dakord që duhet të ndaloj për kalimin e këmbësorëve në vijat të bardha, sepse kjo është një normë sjellje e përdorusit të rrugës. Por nuk shikoj që të dënohen këmbësorët pra për këtë gjë, për këtë. Kemi këmbësorë që kalojnë vende pa vend, duhet të disiplinojmë këto këmbësorë. Pra, këto janë një premisë për aksident rrugor. Ato, përdor jargonin kuturu, ato futen kuturu, duke ndërprerë rrugën drejtuesit të mjeteve, dhe bëhen një burim aksidenti. Këtyre këmbësorëve tashmë i jepet e drejta që në anë të këtij neni që ato me të vënë këmbën në karexhat, një duhet ndaloj. Pra, më duket pak, domethënë, duhet një përmirësim diçka këtu, plus edhe për biciklistët, pra duhet vepruar masa administrative. Tashmë në qytetin e Tiranës dhe në qytetet bregdetare, siç është Durrësi edhe Vlora, ne kemi kohësi të dedikuara për bicikleta. Pra, po ta shikojmë, kemi drejtues bicikletash të cilët nuk qarkullojnë në kursin e tyre, por qarkullojnë në rrugën e makinës. Pra, duhet të kishte masa një ashpërsim masash jo vetëm për drejtuesit e automjeteve, por edhe për këmbësor dhe për drejtuesit e bicikletave. Ndërkaq, këto masa që edhe ne ndoqëm nga materiali dhe ju i përmendët, sa mendoni se do të frenohen tek aksidentet? Pasi vetëm në muajin gusht, vetëm të bëj një parantezë zoti Zicishli, vetëm në muajin gusht ka patur një numër më të lartë aksidentesh, po ta krahasojmë me gushtin e vitit të kaluar. Po, kemi një numër më të lartë aksidentesh. Tani gjoba vetë nga lafi gjob masa administrative është ajo që të kufizon xhepin, pra që drejtuesit e mjeteve do ta marrin dhe do t'i dhëmbi në xhep. Pra, dhe kjo e disiplinon disi, por aman, përdorusit e rrugës nuk janë vetëm drejtues të mjeteve, janë edhe këmbësorët, janë dhe biciklistët. Pra, to tre komponent përbën një aksident rrugor. Pra, duhet jo vetëm jo gjithçka mbi drejtuesin e mjeteve, ta ti lëshojmë atë drejtuesin e mjeteve dhe ai ti bien. Pra, çfarë po bëjmë me këmbësorët? Kemi këmbësorë të gjobitur në këtë moment? Sa janë statistikat e gjobave për këmbësorët? Kjo, për mendimin tim, duhet parë nga organet lizë batuese. E qartë, po përsa i përket sinjalistikës rrugore, a duhet të ketë ndryshime aty? Në rrugë. Në rrugë, po. Po, sinjalistika rrugore në vendin tonë, kohët e fundit,
është përmirësuar disi, do të thonë, ka një përmirësim goxha të mirë. Lë, kemi neve, kemi pika shumë të errëta, pra që duhet ndëryr urgjent, dhe unë e kam thënë dhe të tjera, duhet të shikojmë këto rrotullime që ne kemi, pra kemi shumë rrotullime që i kemi vende pa vend. Këto rrotullime, kemi mundësi të bëjmë kalime në nivel ose në disnivel, pra të kemi me rampa që rruga mos ndërpritet, pra mos jetë një ndërprerje me një arsye rrugës, por të kemi një zbritje nga poshtë ose një kalim nga anash. Unë të përmend aksin rrugor nga Rrugozhina që të çon në Fier. Në këtë aks rrugor ne kemi disa rrotullime që mbase nuk janë të nevojshme, mund t'i shmangim. Pra, hajde të shikojmë mundësinë që këto rrotullime të shmangen. Kemi aksin rrugor nga Shkodra për në Koplik që shkon në anë të Otit. Ky aks rrugor prap ka rrotullime që nuk e di si janë projektuar dhe për çfarë janë projektuar dhe për çfarë ka pasur konstruktori i rrugës, por këto duhen parë, pra. Kjo është premisë për aksident. E kuptoj. Ju falenderoj shumë zoti Zeçisti për intervistën dhe për sugjerimet tuaja. Faleminderit juve.